fakt që është shumë rëndësishme. Para çdo protestë kundër qeverisë në këto kohë dhe në këto kushte është shumë e mirë. Pastaj, a është e vërtetë ajo që thotë Kajsiu që orë se çdo protestë që të ngrihet do motivin, do kauzën, no? ëh? Do motivin, kokën, edhe motivimin e njerëzve. Pra, motivi është çështë më goni dhe është shumë e mirë. Koka që drejton protestën, a është se në, E vërtet është gjë që thot Kajsiu deri aty që a është ai shumë i drejtë ai për ta atëshuar protestën për para dhe për të shkuar ati ku duhet me gjithë të gjerët e tjera që ka nga mbraba, këtu është pikpytja madhe. Pas taj, a motivojnë njerëzit për të bërë protestat tjera mbraba mbraba? së të ketë protesta... Do jetë një nesër rados, do, do pa... do një protestë e radhës. Do bëjnë akonë protestat mbraba. Kanë paralemuar një protestë në tramaj. Pasaj të për të pikpytje. Të këpjesa e diramës dhe pse e dirama sot, pra ashton 27 deputete, bëmë vetë për një fakt. Dhe kur të kafshon qeni, nuk kafshon qeni. Do t'jemi edhe pak të zhuar në lëvizet që bëna i ne, e diramën e njofim të animat. Nuk kemi më infantil si qishim 2013-ën që thonim, më se kjo do ike. Pa. Se këshu thosht e Berisha atëra, mëse se kjo këshu ka do ike ka plan, kjo. Berisha, po i asha, gjithë. tani jemi qik më pjekur politikisht, ata shumë më herë sësa ne, dhe ne edhim shumë mirë që kjo njeri është diabolik në zhëri që bënë. Kjo nese mund të vim parlament, dhe do vim parlament. Po pa, e kam prënuar mocionin. Po, edhe një do një vim djelar. parlament nesër, po me 27 deputet më pak. Nësë si janë se disa po, u kam po njështë po janë disa nga, me disa deputet më pak, nga i fajtori, edhe kur është momenti i tensionit del prova. Dalin disa gjëra që ti mund të përdorosh nesër. Por ama e di shumë mirë që në tension në tension e lartë, më asaj kemi mësuar dhe kemi parë në gjithë të kohë, është njëri i cili nuk e mbanaj shumë presionin në parlament. Dhe shpesh disa gjëra i thotë, siç ishte rasti atë kur thoshte për pjesën e oqeanit dhe pjesë tjera. Po, ai njeri është njeri i cili këtë gjë që bën e bën ka stile. Dhe prandaj po përjashton për ato Po çfarë do të bëjë opozita? Po çfarë do bëjë opozita në këtë rast? Opozita e gjitha bashkë duhet kuptoj se si duhet ndryshoj strategjin për baloramës. Për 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 ballur këtë njerëz, sepse çfarë duhet në fund? E donit emocionin, e donit fisin me mua, erdha. Po. Fola u b, mbaroi. Po nuk është kaq e thjeshtë kjo situatë, sepse situata e cila i ka ngritur njerëzit sot pesh. Situata me Gonikon nuk është sot nuk ka dar as 5% e dosës. Me datë 24 fillon gjyqi. Me datë 24 kur fillon gjyqi, shërtimet që bëhen në çështjen në Amerikë nuk janë si çështja në Shqipëri. Mediat do media të bëjnë të hapur dhe mediat nuk janë si media Shqipëri që bëjnë atë media këtu ti. Jem në lehen ndërtime dhe flasin si dushti. E qa? E, nuk është si... Atje ishtë pasyrujnë shumë mirë qështje. Dhe qështje që të dalin në vazhdimësi janë qështje shumë rëjnësore për të avonë në ramën me shpatan bazëmuri. Por, ajo që unë mendoj që është akuma më e rëndësishme për gjithë ata që janë kundra i ramës dhe kundra qeveristi, është që strategia opozitare duhet ndryshoj për balti njëri mm -hmm. Sepse, kjo njëri është njëri cili gjdo gjë, do t'a arrotulloj, dhe do të japi aj shumë, si krevisi, që thotë televizit që nuk vindë dëpotetë, për sësë nuk pina ta, sepse kanë që aflasin sot. Ata nuk kanë do të moral, dhe, sepse thotë dikushore, lejani gjyqit, orë politikani për, përgjyqet moralisht dhe publikisht. Nuk do lejmë gjyqit nëse kërë shkojmë burg, nuk ka përshku, a si do shkojmë gjyqit mas tre vjetëve, nuk e dimne. Por ne sot themi që kemi kërmërisin e vëndit tonë, i cili përmondet 14 herë, në sepse ajo hetimi që është në Amerikë është për disa vënde të Balkanit. Ama asë një vënd tjetër i Balkanit nuk është përmëndu kërë është përmëndu kërë ministri, se që është në rastën shqiptarë. Dhe në bitë gjitha, vetëm në dhe në gjitha, është një fakt që është shumë rëndësishëm. Ore, kërë ministri, takon nezën dhe neza në Amerikë, në basë një ditë, dhe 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 d Dhe është një qështje e, e cila do shtjelohet dhe do dalin dhe probat të reja në vazhdimësi. Ajo që ne na shërben dhe duhet na shërbejë jo është që e para ti mendojmë gjërat me më shumë mendje ftohtësi dhe e dyta një strategji tjetër tjetë sepse Edi Rama është ky që është. Edi Rama edhe mediat i ka blera. Edi Rama dhe parlamentin e kanë në zotrim. Sepse me një fjalë, siç e tha, me një fjalë tyt përjashton, Dhe vetën gjithë që ka opozita në parlament, qa është, është, orë, të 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 kanë sharë, të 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 nuk ka parti politike në Shqipëri në 30 vjetë që mund të këtë pasur, Ai shumë a shumë njërë është të inkriminuar së partijës socialiste. Inkriminuar e që përmëndi uh, klinisë. Pra,